Nesër, eventualisht për kryetar kuvendit dhe për të shkuar në zgjedhje. I bie kështu. Takimi nesër nuk do të prodhojë asgjë, unë nuk e besoj as Memli që do të shkojë në takim. Nuk e beson. Nuk kam informacione, po nuk besoj. Pa edhe me shku asgjë nuk zgjidh ai takim, sepse Kurti prapë do të shkon me formulën e njëjtë, veç do ta njoftoj zotin Krasniqi që ne kemi Albulena Haxhiun kandidat. Tani, Sadik, mos shkuarja në takim është fitore për Kurtin, apo për këta pjesën e PDK-s dhe LDK-s që me një farë forme ja bëjnë bllok? Qyre, une jam për me shku në takim, jam për mu zgjidh kjo problem. Megjithatë, Kurti nuk e ka pas këtë ftesë sinqert, ose e ka të vonume, edhe pse na tash mes me bo ftesën, po i thojmë pse s'e ke bo ftesën. Masi e ka bo ftesën, po i thojmë që është ftesë e vonuar, por nuk e besoj që është ftesë e sinqert, sepse edhe nëse është takohen, ai ka prap me e prezentu kandidatin, e po që ajo ka që sigur që për thu që të mm -hmm. Kanë ko, në qoftë se po, Memli po, Krasniqi i preferon, në qoftë se Memli Krasniqi ja propozon një kandidat Vetëvendosjes. Po që nuk ka të presim takimin, për sepse po jo, jo, unë po, po ka drejtën Memli Krasniqi me propozu. Memli Krasniqi me propozu kërkon. Nuk është çështje propozim, është çështje arritjes një marrëveshje se si me Çfarë marrëveshje? Edhe nëse arrihet një marrëveshje. A ka Albin Kurti ofertë për ish opozitën? Që të dhumë na që kjo është e ku debat. Edhe nëse ai ka ofertë. Edhe nëse nesër të zhbllokojmë kuvendin dhe Albulena Haxhiun E ka ofertë? Po çfarë halli keni me atë zonjë, nuk e kuptoj. Hiç, unë jo, asnjë hall s'e ka. Ajo është veç inati. Asnjë, jo, ne i bëj inatit e katër ton atje po shbejtë. Inati primitiv. Le, le, le bëj ato inatet mexhave se që morën në këtu me do mexha. Lebe po, lutem, lutem dhe në, s'ka inati, ka dhe më anë parimet politikë shumë. Zgjidhjet problemit. Parimet e Albin Kurtit thonë jo me ish opozitën. Parimet e ish opozitës demokratike thonë jo me stalinista, not në mirë. Se votuesi i ka thonë po, jo me stalinista, thonë. Pse? Çka menut ju? More me zhblloku kuvendin edhe me shku në procedurë tjetër ka pasur. Se për me qeverisë asociatë Po shiko ky mas po so halli yti hiç. Jo, se për ti e ke zhblloku më ti, ti ke themelu institucionet ditën e parë, këtë ke boti. Le do no. Sikur kandidati Albulena Haxhiu janë gjithë kandidatët e tjerë të lëvizjes Vetëvendosje. Kur as kur s'është as më i mirë as më i keq se saja. Megjithatë, Partitë, po, si, po, nuk po, e pak, partitë opozitore. Si zbërthehet kjo deklarata e Sami Lushtakut? Sadik se ti e njeh po, PDK nga brenda, nga deklarata e Sami Lushtakut është sikur deklaratat e gjithë të tjerëve para Sami Lushtakut. Kanë thonë ne jo, nuk është deklarata e Sami Lushtakut sikur deklarata e gjithë të tjerëve. Po është sepse ka thonë edhe Bedri Hamza, ka thonë edhe Memli Krasniqi.